Goran sì, a vedere, so pora, che le sole mi posso un po', rapo. Boh. Oh, Così è davanti, allora è truita. Vista Lascia, fuori dopo. Alessandra, Linda, ehi, falimdì. E ognuno, se me la nascita asciutto, vlaccio. Barcellona, gol, Ogni gol, gol. mea? Rime, urina, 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 urina me E Barcellona, avevo un'unica me non può Barcellona, dire. trosta che like, sti e dici tre allit nuk e E trusin. falim indirizzo, ma vinc, credve, e. Kush pa fol veç atë çashtu se po trishton. Se më nën pëpgjia, se i A rio. po gji Luna. Oh, ma mirë lunë kësë e unë, e vëlla. Ua sa e kom lujt atë PUBG drejt shihon. Ama e mirë, di që shërë Dhe dalë. ajkon i kësa i bëm flipi asaj, që pare mirë, ja kom bë shërën. A vish, kërë e jabaj ka një snajpej, pa! Pa, kishni! Ja, Allah, më ne, të kesh më në këmë diqirë si me kajtë. Aja, Ja. bëjsh e në mizë hëtë. O ti, të hangshin ti kudra, se pëm të ti kësh të hangshin qe. Ti të hangshin kudra, ha. O, më i malësore, ty mi disa në hukit me fërteret kisha mitë. Pse? O, PUBG-ja, po thunë që i kom lujtë. Ah, Në per bjene te. fërderja që... Po, a dina Po, ja fika që është. Kisha të shpu, në barkë. A, unë nuk shkona. Pse? Mua ishtë nuk e kin nevoj mu lodhë për me mytë. Mua ngisht vëgël me mrokun e dhe se këtë zemër jam, kërkun mu shknis kam. Po, po, Oh, koko non. Tane kur të prej, unë e thuj njerëzit, ndohet zemra në dyfjes. Njerëzit Valaj, ndohet. me myt mue shumë njerën e pështon, si me të ra dropi para komve. One nightmare. Ja, zdisha kanë këta domaqinat spedrusin. Po, a din që ishte ata ka njëtën e vetë, nësë jam të jetu njëtën Po e ty. jo, nuk ka kjo me thonë e ka jetën e vetë, është adimi për kraho me zërë. Jo, jeta vetë, jo anë jetë. Ja, jo, së është që... Po të s'pa mërë shën vërë, është mërë, s'pa leshe me fëvullë. Jo, që mërë së klonë, së halaf, nuk halaf. Vish me të ro, ma s'kreje hala. Atë kalzova që ku të mbishëm mytë mu. Po. Një me, mës na jetë ndurë njëse... Tani Njëmë, me po me hi unë në burg s'keni me kanë mi. A ti më se me bu me të ra njerë? Me hi unë në burg Shkom si tani për njerë. kishe kësyrë një kitë sakat. Oj, majsore, ti se me të ra njerë, oj, motër pitesh afteki për shë familje. Një dhe të ngullë këta tjerë. Shtja, dy u bëha qysh. Po, dhe. Ku është me Robin, kë kusë të bo? Po me Robin. Ku është me Barcelona ka me orë me mu në repart. O, ne. Ja. Se kime shku në aeroport? Me mor Blavin. E i fëllim dirit. Shola në ka pru që kullau dhe asis një kejër sa të vëllë gëllë vëdin atë. Ba, apo do me të allo një ide për video dhe të vlejtës? Se këtë ideja jo. Ma jep në privat se ma morin këta. Ah, s'ki faj. Unë jam e meqme, nësë jena budon, na jena shumë të meqme. Ama një mil ke duhe dhe une. Vesh me ta që me pu, sa e dejt vjen shkrinje, kështë që të ne ishti në friz, në të tërshi, atë dhe të ne. Qoma me plom, me treve më vjen. Ku be di ku i majmë tërshijet na? Friz. Nëse të rëshi atje, po adin atë Hanushe, i kum lot Oj, dupë. Hanushe, të rëshia të ndimën janë kanë, s'ka më të rëshia mi disë dvere. Po du me thonë atë që ju kanë mejt me hangë me pasëllë. Ja na pasullin pe hajë me së gjukë, kina integru të para. Jo! Aspe hani me mishtë i rëna.
Ja, mi shqitarët po shkon shtrajt, si une, për së tanë s'po mblinë kërkush. Ja, ja, le këtë vore, le se si besoj kësoj unë. Le këtë vore se, mua, nein, nik shta bas fush, mësë, në, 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 Im frakt mora, a fitove bol? A fitove bol? O, bishë, dje, e, ori. A ke fitu bol? Anaja, në dire këtë, oja nuk shë dishë Luan me së mëntu këtu, po ti kërsa pash hori, mare burit në shuf. E, ku shë që kjo e, më do këtë pite tërë me më respektu, o, na, po është shë që ajote? Po, po, krejti kam shuf që. Fanderit shumë. Andre e që tomë, që të fitore i ke pasë dhe mos kije për t'kallëzoj. Do ma qina këtu ketë me të rusë e pasha familje, zdo t'hajmë lafë sante. Na në shfanderit t'i për t'i. Jo, jo. Jo se po t'i kjo mund se. Rusë të ketë lojkin. Hes t'i këtu se. E mërë, uram do s'të jam ku je. Kja nuk shave shprejeri në kohë fëllu. Ja me së stash për anumë që në në folja, o, s'me din ti mu ba. Nga në ti mu e këtë, e për di po vishtë kalduva. Bre, qa kështë të thonë? Volë. Rrejnë koka këmonë. A, nisë për kalduaj pra hezë. Volë, mëre, volë, oj, Elsa, ku je. E, fanderit në nushë. Së di, vëlla, qa kështë të thonë? Anaja, anio... Veç me qika dhe ta mui malësorën sante. Nalë t'ja ushej muzikat se e kanë me rak të kërja ushej muzikën në ne. Qikat, dino! Ja, problem, problem. Ane një lule! Si rëmëra jo edhe për një bashinon t'i pëm vjen. U, bo, ej! Kukus t'i nga zemër t'jo. Ave lule. Ja neve na iki, valoj. Neve na iki. Une mu abetin me pekom të mire, po abitër të as lojkin s'petrusin. Emine, emine, nalë mre me atë emine. E pljocove, o dreq? Gull! Po qëfar gulli mre se mund? Për pak, ekstresh, gutë, gutë njës, gutë mërëse ekstresh. E, se pa e plëcu në vetë, la për diktoj. Ti më shili vetë, la se jetëj posi pasyre. Ua, po reflektonë si. Gutë, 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 për tre, hanushe. U, ori. Qëpar, demi. Ka të vë... 3-2, po, u, Barcelona. Ka të vë, ma, hello. 100 milion. Hej, që me që me ata bring na që pas ka ndollë të li farseni. Po t'kallëzun që je e gërë malësur. Je, linda, falemendir. Po shpare e gërë mërë, unë jam njëri shumë për tuke. As nuk bërtas, as nuk shoj. Në privat të shoj, po edhe së shoj. Këtë ja, të kumë, halu. A?